Ka një problem. Në këtë dosje ka një problem për të sqaruar. Kjo dosje, gjithë të po publikojnë që ka publikuar dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, por dhe që kemi ndjek ne më pas duke gjetur personazhe dhe duke shkuar për temi këta individ, është hetuar nga prokuroria. Është hetuar dhe kjo dosje fatkeqësisht konsiderohet e mbyllur, duke futur. Ne kemi intervistuar 3-4 pensionist, një çoban, edhe dokumentet e viktimës. Jo, nuk është pushuar hetimi. Por, si punë këtyre pensionistëve, mund të jetë pushimi timi. Një sekondë, ta përfundoj. Ka pas vendim e burg, 46 vite burg, për Dashamir Rymeri me 8 vite burg, që është peshku i vetëm, i po prap i vogël që ka rënë në rrjet, bashkë me 2 personazhe të tjerë dhe 8 pensionistë edhe halexhin të tjerë që janë futur në burg. I ka dënuar, ka bërë hetimet prokuroria e Tiranës. Dhe çfarë ka ndodhur? Nuk është hetuar zinxhiri evazionit fiskal deri në fund. Janë hetuar 20 kompani në total, ku janë marrë pandehur dhe janë dënuar 24 individ, nga të cilët është Dashamir Rymeri dhe tre persona të tjerë që përmenden në dokumentet e LSI-s. Ja kemi për ta konfirmuar atë që thëm pak më parë, për zonën që thotë nuk e njohë Dashamir Rymerin, ka dhe një status gazetare këtë Dan Lale, thotë Roshdi Meta ka punuar si pastruse në shtëpinë Dashamir Rymerit. Në TV tha, nuk e njohë. Të dytë përfshirë në aferën korruptive të incineratorëve. Bravo, jo vetëm kjo, po në të gjitha rastet e tjera kanë pasur njohje apo lidhje të tërthorta dhe kanë shfrytzuar personat me nevoja caktuara për t'i përdorur emrin. Dhe në rastin konkret prokuroria, të vazhdoj atë që po sqaroja, prokuroria ka kryer hetime dhe nuk ka ndjekur zinxhirin. Këto kompanit janë, për mendimin tim, vetëm maja e icebergut. Sepse kanë kryer një transakcion, por me kë kanë kryer? Normalisht e kanë kryer me kompani të tjera, që janë edhe më të mëdha, që njën nga raset, janë kompanit e Klodian Zotos, për 3 inceneratorët, kompanit e Dashamir Rymerit, kanë kryer transakcionet të caktuara. A i ka hetuar valë prokuroria këto transakcione në kanë qënë reale apo jo? Ky është problem. Ka pasur dhe jo vetëm për inceneratorët, por dhe për kompanit të tjera që kanë marrë tendera publik, që kanë ndërtuar, kanë pasur fatura të tila. Në janë fiktive apo jo, a i ka hetuar prokuroria, ja, janë bërë këto punime, se të pak në për inceneratorin e Tiranës, nga pamjet që nxirën, rezulton që nuk është bërë në një investim që të marri 30 milion euro bifjala vetëm një kompani. Dhe duke e mbyllur para prakish, duke përfunduar këtë dosje dhe duke quar në gjukat, vetëm në një provë e re, më e fortë apo diçka tjetër mund ta vërin në lëvizje për rishikim, mund të vërin lëvizje spakun, sepse tani mund konsiderohet, klasifikohet vepra penale, që për ta marrë, sepse kjo dosje, grupi strukturuar kriminal duke kanë hetuar dhe kjo dosje është mbyllur duke dënuar fugarënj. Dhe nuk janë hetuar kompanitë që kanë përfituar TVSH-n. Nuk e kanë përfituar kompanitë që përmendën rimbursimin e TVSH-s. E kanë përfituar kompanitë të tjera. Dhe prokuroria e Tiranës e kanë bërë këtë dosje. Nuk janë hetuar. Nuk janë hetuar. Sepse në qofë se bëjmë një, kemi një marrëveshje shitë blerje. Auto kombajnë e së të zanë. Në Kozarë. 220 dëshmitare, dite për? Nga se për kompani shumë dhe. Dhe kompani, pastor Lega.